Për të folur më shumë lidhur me atë çfarë u tha ditës së sotme në Komitetin Teknik të Ekspertëve, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me zëvendës ministren e shëndetësisë zonjën Mirë Rakacolli. Përshëndetje zonja Rakacolli. Përshëndetje. Pam sot edhe një tjetër takim të Komitetit Teknik të Ekspertëve, por masat mbetën të pandryshuara. Parashikoni që me nisjen e fushatës zyrtarisht të ketë nevojë për masa shtesë për më herët se dy javë që u përcaktuan gjatë ditës së sotme? Atëre, ne kemi bërë gjithmonë prezente faktin që masat merren gjithmonë në përputhje me indikatorët. Që ashtu si që theksuam edhe sot në komunikimin që bërë publikun, janë numri rasteve të reja, pozitiviteti testimeve, numri i incidenca dyjavore, numri i të shtruarve, numri atyre që ka nevojë për kujdes intensiv dhe natyrisht edhe numri jetëve të humbura. Pra, gjithçka varet se si do të jenë këto numra. Ne pe parashikojmë që nëse do të zbatë duke unisur dhe nga eksperiencë e vendeve të tjera, të cilat me gjithse kanë qenë në kushe pandemie, kanë zhvilluar procese zgjedhore në nivele të ndryshme, lokale apo qendrore, është parë që nëse kur janë respektuar masat, këto zgjedhjet nuk kanë ndikuar në shtimin e numrit të infeksioneve. Kështu që për sa i përket masave, ato do të jenë gjithmonë në përputhje me nivelin e indikatorëve që unë sapo përmenda. Pra ne nuk mendojmë që nëse masat futen në procesin zgjedhor, nëse respektohen të ndikoj, ndjeshëm në ndryshimin e infeksionit, sa që të arrim edhe të marrim masat të tjera shtrënguese. Po, nëse do të flasim për zgjedhjet dhe bëhet krahasimi sikurse e bëte edhe ju me Kosovën, ata ishin vetëm 10 ditë në fushat, kurse ne kemi 30 ditë të plota dhe duket se ka pasur edhe takime të krerëve të partive me grupe të jo 10 vetat personave, pra grupe më të mëdha se kaq. Kështu që si mund të shihet edhe në vijim, ndoshta mund të ketë një tjetër mbledhje të Komitetit Teknik të Ekspertëve për këtë situatë? Atëhere, Komiteti i Ekspertëve mblidhet për diskutim të situatës së shpejt ditore, mblidhet vazhdimisht dhe si që kemi thënë gjithmonë është në vlerë situatës 24 orë në 7 ditë javës. Pra, por, kur vjen puna për të diskutuar nivel mash, si që kemi shpjeguar për shkak të natyrës si ka infeksioni prit një kohë që zakonisht është 10 ditore dhe në 2 javore për të gjykuar për tendencën. Nëse do të shikohet që ka një trend rritës, dhe ta shikohet në qëfar indikatorës do tjetë këtë trend rritës dhe pasaj gjithshka asë gjithë mund parashikohet aman. Ajo që parashikohet është që ne jemi në vazhdimisht në monitorim të situatës në mënyrën më të kujdesme të mundshme. Letë mbetemi atëherë të kajoj që të gjithë e shojnë si shpresën për dalësa më shpejt nga kjo pandemi të vaksina. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu bëri me dije se javën tjetër do të mbërri në Shqipëri edhe vaksinat kineze dhe sa është kjo sasi dozash që mund të vinë? Keni një uri ju për këtë, zonja Rakacolli? Atëre, kjo është një pyetje e cila u bë dhe gjatë konferencës për shtypë mbas mbledhjes të komitetit dhe ne sqaruam publikisht që jemi, do me thënë gjatë pas dite të sotme, jemi në ato si të thuash orët e fundit, momentet e fundit të vendosjes të përfundimit të kontratës. Kështu që do t'ju bëhet numri vaksinave, do t'ju bëhet shumë shpejt me dije sa po kjo gjë të nënshkruhet dhe të përfundoj. Por ajo që doja të thoja unë është që ne jemi vazhdimi, nuk varet vetëm nga vaksineze, ne jemi vazhdimisht në marrëveshje për sigurimin e vaksinave dhe ajo që synojmë që shumë shpejt duke filluar, shumë shpejt të filloj që të bëjmë vaksina nga 12 dhe në 15.000 vaksina në ditë. Cilat janë grupet e tjera, përveç kemi të parët, mjekët dhe infermierët, më pas edhe ishin të moshuarit mbite të 10 vjeç dhe mosuesit. Cilat janë grupet e radhës që mund të vaksinohen, ndoshta edhe me vaksinën kineze që mund të vi? Do të vazhdojë, normalisht do të vazhdojë si pas grup moshare, do me thënë do të vazhdojë në qofse përfundon mbite të 10, do vazhdojmë grup moshën 75 e sipër, 70 e sipër edhe kështu me radhë. Po, duke qënë se fillimisht nuk ishte vullnet nga ana e qeverisë për të marrë vaksinat ruse dhe kineze, tani disa vaksina ruse tashmë i kemi marrë, presim edhe kinezet. Dhe gjithashtu lind pyetja edhe ne na është drejtuar kjo pyetje për t'u adresuar juve. Apo përdoret vaksina për të shtuar edhe pikë elektorale?
Atëre, para unë do duha të korrigjoja, do me thënë ato, nuk është që vakë që qeveria nuk ka pasur dëshirë, nuk vartë nga dëshira për të futur për mos futur një vaksin. Qeveria ka pasur dhe vazhdon ta ketë një loj që çdo vaksin e cila të përdoret të jetë një vaksin e sigurt. Dhe në momentin kur është thënë, kur është folur për vaksinën ruse, në atë kohë akoma nuk ishin të përfunduar dhe akoma nuk kishte të botuara një seri studimesh që të siguronin efikasitetin dhe sigurinë e kësaj vaksine. Prandaj, me që atëhere ka esur, si të thuash, ka procesi vaksinimit në botë, ka vazhduar me intensitet dhe janë grumbulluar mjaftueshëm të dhënash, mbi të cilat komiteti i ekspertëve të vaksinimit, pra që është një komitet vetëm teknikësh, që është një komitet që në zbatim të ligjit të sëmundjeve infektive funksionon rregullisht, pra nuk është një komitet i ngritur tashi, por është një komitet i cili funksionon rregullisht pranë Ministrisë së Shëndetësisë dhe është i përbërë vetëm nga ekspertët më të mirë të vendit në fushën e vaksinimit, duke studiuar materialet dhe të dhënat e paraqitura, që për vaksinën ruse, që për vaksinën kineze, sugjeroi bindshëm Ministrisë së Shëndetësisë që përdorimi këtyre vaksinave është po aq i sigurt dhe po aq efikas sa edhe i vaksinës Pfizer, AstraZeneca-s apo vaksinave të tjera. E qartë. Që prej fillimit të vaksinimit, sipas të dhënave që kemi nga Ministria e Shëndetësisë, në total janë kryer 52.050 doza të vaksinës ndaj COVID-19. Por pse nuk kemi një informacion se sa persona i kanë marrë të dyja dozat dhe sa persona kanë marrë vetëm një dozë të vetme dhe apo aplikohet edhe metoda e të marrit vetëm një dozë të vetme pasi dikush është infektuar një herë me COVID-19? Atëherë, Pa dyshim që ekzistojnë shifrat e sakta, të cilat edhe janë dhënë her pas here që sa veta kanë marrë dozën e parë dhe sa nga këta 52.000 veta ti kanë marrë të dyja dozat. Unë nuk e kam tani të saktësh, por shumica e personelit shëndetësor, ata që e filluan të parët, pra shumica duke pas parasysh që vaksina bëhet mbas 3 javësh që është marrë doza e parë, po të bëhet një llogari që nga fillimi i me 11 janar që është filluar vaksinimi dhe pasaj duke ditur se sa vaksinime janë bërë, fare mirë mundet që të arrijë pak a shumë një konkluzion se sa veta e kanë marrë dozën e dytë deri tani. Personeli shëndetësor pothuajse e ka marrë edhe e ka marrë që vaksinua e pari, pothuajse është në përfundim të marrjes së dozës së dytë. Në lidhje me pyetjen që ju bët ka thuhet që, do me thënë, në këto dokumentat shkencore që na vinë ne, thuhet që nëse e ke kaluar COVID-in mundet që të ndalesh vetëm me një dozë. Ne këto në fakt nuk e kemi të vendosur deri tani, protokolli i vaksinimit është me dy doza, pra nuk e kemi deri tani të vendosur, nuk ka rekomanduar komiteti ekspertëve të vaksinimit, nuk e ka rekomanduar një diçka të tillë, nëse o ta rekomandojmë atë dhe të avendosim, por ka për shumën mjek të cilët e kanë kaluar, kanë vendosur që ata vetë vullnetarisht kanë menduar që nuk kanë nevojë për më tepër se sa për një dozë vaksine, mbasi kanë kaluar sëmundjen duke u nisur nga materialet që ata vetë kanë konsultuar. Por ne këto vendime marrim vetëm nëse komiteti ekspertëve të vaksinimit e sugjeron. Pra, kjo metodë është aplikuar vetëm të personat që kanë dashur të marrin vetëm një dozë. Apo se ke kaluar. Po, më falni? Po, them, një metodë e tillë është aplikuar vetëm të personat që kanë zgjedhur individualisht që të marrin vetëm një dozë. Nuk e kemi aplikuar. Nëse unë di personat të cilët vetë kanë zgjedhur, por rekomandimi i ynë është që marrin dy doza kushdo që e ka kaluar apo nuk e ka kaluar. Nëse komiteti ekspertëve do të sugjeroj diçka të tillë, ajo pasaj do diskutohet. Gjithmonë komiteti ekspertëve të vaksinimit të e theksoj këtë. Edhe një pyetje, zonja Rakacolli, lidhur me vaksinimin dhe për mënyrën se si po bëhet vaksinimi. Kemi pasur edhe studime të ndryshme, por edhe hipotezat të ndryshme në vende europiane dhe më gjërë që edhe mund të bëhet pavarësisht rrezikshmërisë apo studimeve që janë bërë kombinimi i dozave që merren. Në Shqipëri nuk ka asnjë lloj kombinimi, ai që ka marrë vaksinën e parë Pfizer, dozën e parë Pfizer, ka marrë gjithashtu dozën e dytë nga Pfizer.
Po, po, deri tani kështu ka vazhduar. Kjo është një pyetje e cila, siç e thash, u bë në konferencën për shtyp që u dha mbas asaj dhe u sqarua publikisht që deri tashti nuk ka asnjë mbivendosje të një vaksine mbi një tjetër. Kush ka marrë Pfizer, vazhdon Pfizer, kush ka marrë AstraZeneca, do të vazhdojmë AstraZeneca. Pavarësisht diskutimeve që janë dinamik në botë dhe pavarësisht të kombinimit të disa vaksinave. Si po ndikojnë variantet e reja lidhur me situatën COVID në Shqipëri? Kemi ne një studim të kësaj situate? Atëherë, siç e tham, Instituti i Shëndetit Publik tha që, do të thonë, e cilësoj që në Shqipëri ka varianti britanik dhe kjo gjë u, si të thush, erdi edhe i konfirmuar edhe nga laboratori i Londrës në ato mostra që neve kishim çuar. Pra në Shqipëri ka variant, është varianti britanik. Duhem parë edhe variantet të tjera që mundet edhe ato të kenë hyrë, por derisa kanë hyrë edhe në vendet rreth rrotullnesh dhe kjo pa dyshim që ka ndikuar në atë në rritjen e infektueshmërisë. Pra ne jemi të bindur që nëse nuk do të kishim pasur ato variante të reja, ndoshta niveli infektueshmërisë do të ishte akoma më i vogël. Prandaj vazhdojmë të bëjmë thirrje vazhdimisht që duhet të vazhdojmë të jemi të kujdesshëm në masat parandaluese që ne i sugjerojmë, sepse pavarësisht nga varianti që do që është në qarkullim, masat janë njësoj. Maska, distancimi social, distancimi fizik, mos shkuarja në përgrumbullime më tepër se sa 10 vjet, mos marrja pjesë në për ceremoni, qofshin ato ceremoni të gëzueshme apo ceremoni dhimbshme, pra gjithmonë ruajtja, mbajtja këtyre masave ne na mbron pavarësisht variantit të çfarë do lloj virusi që të jetë. Zonja Rakacolli, unë ju falenderoj për këtë intervistë në Euronews.al dhe për gjithë informacionet e vlefshme. Faleminderit ju për mundësinë.